Era ato 711 votuazve. Ju faleminderit së pari juve që vazhdimësi na keni mbështetur dhe keni përcjell zhvillimet rrëzgjedhjeve, këtyre zgjedhjeve. Ne praktikisht si parti, si koalicion kemi punuar për një kohë mjaft gjatë që të arrijmë deri në një rezultat i cili sjell fitoren, e fitoria është sigurimi i një ulse në parlamentin qendror. Sot ne dëshmum sërish se votat Trnoci respektivisht njësia numër 6 ka mjaftueshëm votues për të dhënë votën për të siguruar një mandat, sepse ishim në një luftë, siç e kam theksuar edhe më herët, të pabarabartë me dy partitë qendrore, të cilat faktikisht e udhëheqin shtetin e Serbisë dhe të cilat u munduan në 4 raundet e kaluara të pengojnë, të bëjnë pengesa, të shtrojnë pengesa në rrugtimin ton drejt fitores. Sot përfundimisht besoj është mbyllur ky proces dhe se me këtë me votat e dalura gjithë votuesve pavarësisht se ishte një proces i bezdisshëm se për 5-ën herë është vështirë të motivosh njerëzit të dalin në zgjedhje, unë duhet të falenderoj secilin votues, cili sot ka ndajt kohën e vet për të përkrahur sfari idenë tonë, listën tonë, koalicionin tonë, së dhe gjitha ta komisionerë që në vazhdimësi janë përbalur me trisnit e shumëta që kam pasur me komisionerët serbë që vishin nga brendia Serbisë, duke i dëshmuar se Trnovci është një bastion për të drejtat e shqiptarve dhe se këtë sot përfundimisht edhe e dëshmuar. Kanë qenë 711 vota gjithsej, kush tjetër ka marrë vota në vendvotimin numër 6 të Trnovcit ku votua për të 5-ën herë? 698 vota janë për koalicionin tonë, 7 vota janë për Partinë Socialiste, 2 vota do të jenë për alternativën për ndryshim, duket se vetëm një vot ka mbetur e pavlefshme. Prandaj ne po presim konfirmimin zyrtar, sepse është ka përmbyllur procesi i votimit në këtë moment, por ajo që është e sigurt se votat e tona janë 698 që janë votat të sigurta. Në këtë rast e bie fiks për 100 vota, është dallimi me herën e kaluar, kur për 13 vota nuk arritët siguronit ulse në parlamentin sërbë. Që ka ndryshoj në lagjën e strukarve të Trnocit, a ishte mobilizimi kësaj radhe më i madhë, si ishte disponimi të qytetarët me të cilit keni biseduar? Mobilizimi sigurisht që ishte i madhi i partnerve të koalicionit, por ajo që ishte, mendoj se që evulosi këtë proces është votimi javës kaluar. Tentativa e SPS-it për të dominuar procesin zgjedhor në Trnovs dhe rezistenca që komisionerët e tanë e bën në det. Fakti që ata erdhen këtu për të bërë ligjin me parolat se kjo është mbretëri, kjo me siguri ndikoi edhe nxiti ndjenjat atëtare të çdo votues dhe po shifet rezultati. Në këtë rast ka pasur vota edhe për Partinë Socialiste të Ivica Dačić, ashtu siç ka pasur edhe herën e kaluar kur mori 6 vota, kësaj radhe ka 2 më shumë. Ai konsideroni shqetësuese këto vota të shqiptarëve të cilët po shkojnë për partitë serbe të politikanëve serb? Do të mbetem konsekuent në atë që kam thënë herën e kaluar se kësaj radhe dreqërit mbeten të parancishëm. Herën e kaluar ata patën ndikimin e drejtë për drejtë në rezultatin zgjedhor dhe i solli një mundim të madh gjithë fshatit, sidomos kësaj njësie, sepse ishin 6 vota që orientuan krejtësisht ndryshe zgjedhjet. Kësaj radhe, pavarësisht se sa janë, ato janë aq të rëndësishme që për neve janë me rëndësi 698 qera që dhanë mbështetje për koalicionin tonë. Kush i mposhti dresërit kësaj radhe? I mposhti një mobilizim, siç e thash, i gjithë antarësisë tonë, i Trnocasve dhe i komisionerëve tonë. Kësaj radhe nuk ka pas një listë për bashkë të...